Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Shpresa. Sot në studio kemi të ftuar zotin Artan Boçi, sekretar për çështjen e pronave për qeverinë teknike të Partisë Shpresa Demokrate. Zoti Artan, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Artan, kam përgatitur disa pyetje me tema të ndryshme nga aktualiteti. Zoti Artan, si do ta përshkruani sot Shqipërinë, jo vetëm si shtet, por si gjendje shpirtërore e qytetarëve të saj? Situata sot në Shqipëri është mjaft kaotike dhe gjendja shpirtërore e popullit shqiptar kuptohet, mjaft e lodhur për 35 vite korrupsion, vjedhje, grabitje pronash dhe padrejtësi totale në të gjitha fushat e jetës. Pra kuptohet që gjendja shpirtërore e popullit është mjaft e vështirë, mjaft e lodhur, por ky është një popull heroik që e gjen forcën për të bërë ndryshimin dhe besoj se ndryshimi do të bëhet së shpejti. Zoti Boçi, a është e natyrshme që një popull pas kaq vitesh tranzicion të humbas besimin tek shteti dhe institucionet? Absolutisht që është e natyrshme, sepse në një shtet ku nuk ka drejtësi, në një shtet ku taksat e qytetarëve vidhen, në një shtet ku nuk ka infrastrukturë, gjithçka shkon përse mbrapshti dhe është logjike që të humbet besimi tek shteti. Por ju them shqiptarëve që duhet pak durim, sepse ndryshimi i madh po vjen dhe të gjitha këto gjëra do të rregullohen në një kohë shumë të shkurtër. Zoti Boçi, kur flasi për ndryshimin e madh, për çfarë ndryshimi po flasim në të vërtetë? Politik, moral apo shoqëror? Ndryshimi i madh do të jetë një ndryshim rrënjësor në jetën e shqiptarëve, politik, moral, shoqëror dhe do prek të gjithë fushat e jetës. Do bëhet një revolucion i vërtet, jo revolucion, por në kuptimin e fjalës paqësor dhe do shtrohet rruga e Shqipërisë për vitet, dekadat dhe shekuj që do të vinë. Zoti Boçi, si çështja e pronës është më shumë se një problem ligjor dhe pse ajo prek drejt për drejt dinjitetin e njerëzit? Çështja e pronës prek drejt për drejt dinjitetin e njerëzit, sepse prona është gjithçka për njeriu. Historikisht njerëzit kanë luftuar për pronën, por edhe në ditët e sotme ku po bëhen padrejtësi pafund, ka pasur me mira viktima për arsye të padrejtësive në lidhje me pronën. Prona nuk është thjesht pronë nga ana financiare ekonomike. Prona është një copës historie e familjes. Është një urë lidhse në mes brezave. Brezat e shkuar na trashëguan ne dhe ne jemi të detyruar t'u trashëgojmë brezave të ardhshëm me drejtësi, pa probleme, të mos trashëgojmë konfliktin, por të trashëgojmë dashurinë, mirënjohjen, mirësjelljen dhe respektin reciprok për njëri tjetrin. Zoti Boçi, kur flasi për ndryshim, a do t'i tremben qytetarët ndryshimit apo më shumë duhet i tremben vazhdimit të padrejtësisë dhe pasigurisë? Qytetarët janë mjaft të lodhur dhe të stresuar dhe të trembur nga këto situata që po ndodhin, por nuk kanë asnjë arsye që të tremben për ndryshimin që do vi, sepse ndryshimi do vi në mënyrën më paqësore të mundshme dhe do jetë ndryshim për të mirën e qytetarëve, do jetë ndryshim që do shtrohet rruga e Shqipërisë së shekujve të ardhshëm, prandaj qytetarët nuk kanë asnjë arsye për të trembur dhe ne i kontaktojmë qytetarët çdo ditë, mezi presin që ndryshimi i madh të ndodhë. Dhe të gjitha këto gjëra janë diskutuar nga Shpresa Demokrate me krye profesor Pëllum Pilinçin, të gjitha ato që ka thënë, ndoshta me pak vonesa, por të gjitha po realizohen dhe qytetarët janë plotësisht të bindur që rruga e vetme për një Shqipëri është rruga që po ndjek shpresa e kombit dhe aleanca e madhe që ne do bëjmë dhe kemi bërë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Boçi, si e përjetoni personalisht përgjegjësinë për pronën në një vend ku padrejtësitë historike ende peshojnë mbi brezat?
përgjegjësia ime është personale dhe morale, për mua është një barë pak e madhe për ta marrë këtë detyrë përsipër, sepse problemi i pronave në Shqipëri është problem padrejtësi e trashëguar dhe ne si Parti Shpresa e Kombit, pas krijimit të qeverisë teknike, do na bie detyra që të gjitha këto padrejtësi t'i zgjidhim. Unë për vete në këtë detyrë nuk kam ardhur për një vend pune, për një post, pasi unë si gjithë shqiptarët kam emigruar 10 vjet, kam pas biznese në emigracion, jam kthyer në Shqipëri dhe ka 20 vite që kam bizneset e mia dhe punën time. Por unë këtu kam ardhur sepse më thretat dheu dhe dua të jap kontributin tim modest, atë që duhet të bëj çdo shqiptar i ndershëm. Çfarë përfaqësojnë sot marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rrugëtimin tonë si komb? Marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shkëlqyera. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleati ynë strategjik ndër shekuj. Sa herë Shqipëria ka qenë në buzë të greminës, ka qenë Amerika ajo që na ka dhënë dorën dhe ne kemi ngritur kryet përsëri. Por pavarësisht të problemeve politike që këta liderët tanë kthehen herë nga lindja, herë nga perëndimi, populli shqiptar është populli më pro-amerikan në botë dhe kështu do vazhdoj të jetë. Zoti Boçi, nga buron mirënjohja e thellë e shqiptarëve ndaj Amerikës dhe pse ajo mbetet gjallë edhe sot? Mirënjohja e shqiptarëve ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës është nga besa dhe fisnikëria që kanë shqiptarët. Është një mirënjohje që del nga zemra, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës na janë gjendur në ditët më të errta të këtij kombi. Po të mos ishte ndërhyrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne në këtë moment nuk ishim duke folur gjuhën shqipe. Pra, populli shqiptar është popull besnik dhe këtë mirënjohje e ka për jetë dhe do ta ketë. Zoti Boçi, çfarë thirrje do t'ju bëni bashkëkombësve tanë që të jetojnë larg dheut, por që e mbajnë Shqipërinë në zemër? Bashkëkombësve tanë që jetojnë larg dheut dhe mbajnë Shqipërinë në zemër, do ju bëj vetëm një thirrje, ktheni syt nga Shqipëria. Shqipëria ka nevojë për bijtë e saj. Shqipëria ka nevojë për investimet tuaja. Shqipëria ka nevojë për idetë tuaja, për eksperiencat tuaja. Nëse ju ikët me valigje në dorë nga nevoja, sot kthimi juaj është një mision për të ndërtuar Shqipërinë tonë. Nuk po thot njeri që ju të ktheheni të lini bizneset, jetën që keni ndërtuar, ju që jeni të rregulluar mirë, mund të investoni, mund të na sillni eksperiencat tuaja në Shqipëri, investimet tuaja dhe Shpresa e Kombit ju garanton ju mirëpret dhe do të ketë një rrugë shumë të pastër për kthimin tuaj, bizneset tuaja do të ndihmohen, do të stimulohet kthimi dhe do vinë ditë më të mira për Shqipërinë. Ejani, ktheni syt nga toka ku keni lindur, sepse vetëm këtu keni traditat, keni zakonet, keni gjuhën që na takon, është një detyrim që ne do ta mbajmë këtë tokë. Nëse ne do vazhdojmë të emigrojmë siç kemi emigruar 35 vite, ky komb do të zhduket dhe këtu do të fliten gjuhë të tjera, do ta popullojnë raca të tjera. Pra ky është një detyrim, jo dëshirë. Ejani të ndërtojmë Shqipërinë. Ejani ta bëjmë këtë vend të banueshëm, ta bëjmë këtë vend një shembull suksesi që ta shikojë gjithë Evropa. Zoti Boçi, në një moment vendimtar për vendin, cili është mesazhi juaj për qytetarët që ende besojnë se Shqipëria mund të bëhet një shtet i drejtë dhe njerëzor? Shqipëria mund të bëhet një shtet i drejtë dhe njerëzor dhe jam i sigurt që do bëhet, sepse do bëhet një ndryshim rrënjësor, do ndryshohen të gjitha ligjet, do futet modeli amerikan i kushtetutës, që është një shembull suksesi, ne e dim të gjithë çfarë është ëndra amerikane për çdo banor të globit. Pra, kjo
pushtetut do vi dhe në Shqipëri dhe do bëhet një shembull suksesi edhe në Shqipëri, për këtë ju garantoj plotësisht. A mendoni se Shqipëria sot vuan më shumë nga mungesa e ligjeve apo nga mungesa e besimit dhe ndeshmërisë në zbatimin e tyre? Pavarësisht se shumë ligje janë diktuar nga oligarkia, Shqipëria ka pasur ligje, por problemi kryesor ka qenë mos zbatimi i tyre. Duhet ndeshmëri në qeverisje dhe duhet drejtësi dhe zbatim ligjeve, pastaj besimi tek shteti kthehet me njëherë. Çfarë rrezikon një shoqëri kur pa drejtësia bëhet normale dhe heshtja kthehet në mënyrë mbijetese? Një shoqëri rrezikon zhdukjen e saj dhe shembulli më konkret është shembulli i Shqipërisë, ku padrejtësia, vjedhja, grabitja e pronave ka sunduar për 35 vite dhe ne kemi eksportuar vetëm mendje njerëzore, bi dhe bia, dhe nuk kemi pasur as ekonomi, as industri. Pra, këtu është menduar vetëm për të vjedhur. Liderët tanë fatkeqësisht kanë qenë të shitur, sepse fqinjet tanë janë shumë të djallëzuar dhe nuk po përdorin më luftën e hapur, por kanë gjetur metodën na blejnë fqinjet tanë, na blejnë liderët tanë dhe ne vetë shkatrohemi si popull. Por kjo situatë do marrë fund njëherë e përgjithmonë. Shqipëria do qeveriset nga patriotët, Shqipëria do qeveriset nga djemtë dhe vajzat më të përgatitura që janë anë e kënd botës dhe janë një shembull suksesi fatmirësisht. Të gjithë do japin kontributin e tyre dhe ne do ta bëjmë Shqipërinë një shembull suksesi në Evropë. Si mund të rikthehet ndjenja e përgjegjësisë publike në një shoqëri që ka mësuar të mos pres më nga shteti? Ndjenja e përgjegjësisë publike është shumë e thjeshtë. Punojësit e administratës do jenë të mirë paguar, por nga ana tjetër ligjet do të jenë shumë të rrepta dhe nuk do guxoj njeri të abuzoj me detyrën që merr. Ai që shkon në një funksion publik do ta mendoj mirë që unë kam këtë rrogë dhe kam për të bërë këtë punë, ose merru me biznes, shiko, fito në anën tjetër, ose futju punës me ndeshmëri për të ndërtuar shtetin dhe për të ndërtuar të ardhmen e Shqipërisë për brezat që do të vinë. Zoti Boçi, a është koha që politika shqiptare të flasë më pak për pushtet dhe më shumë për përgjegjësi morale ndaj brezave që vijnë? Problemi i politikës shqiptare është sepse kanë folur dhe kanë menduar vetëm për pushtetin, jo për shtetin. Por nga ana filozofike, shteti është një marrëveshje kush do t'i qeverisë, dhe kjo marrëveshje popullore sot në demokracinë e sotme është tek kutitë e votimit. Që nga momenti që votat vidhen, shiten, blihen, nocioni shtet ka rënë. Pra kjo marrëveshje që u bë ka rënë. Pra Shqipëria momentalisht ka qenë pa shtet, por ka qenë me pushtet. Zoti Boçi, nëse do t'i drejtoheshit sot një të riu shqiptar që po mendon të largohet nga vendi, çfarë do t'i thoshni nga zemra? Unë do t'i thoja me forcën më të madhe, mos u largo. E ardhmja mund të ndërtohet edhe në Shqipëri. Ne duhet të sakrifikojmë, të kontribuojmë për vendin tonë. Mjaft me skllavëri nëpër Evropë duke ndërtuar shtëpinë e botës. Është koha të ndërtojmë të ardhmen tonë, të ndërtojmë arsimin tonë, të ndërtojmë infrastrukturën tonë, të bëjmë Shqipërinë një vend më të mirë që të jemi krenar për atë Shqipëri që do t'ju lëmë brezave që vinë. Falenderoj. Ju falemderit. Të dashur miq, shihemi në transmetimin e radhës. Faleminderit.